Janë 400 krerë. Pishtime përfitojmë na, po në rrugë shtetit si më kërkon, ka 5.000 euro se shes, siq. Tu i kena lloj, 3-4 lloj raca, ka Simmental, Angus, Limozin janë përzime. Përshëndetje miqtë e mi nga ona Dea. Sot ndodhem në fshatin Budrik ku kom ardhë me taku fermerin Jakup Rexhepi, i cili kujdeset për plot 400 krerë me lopë. E për më shumë detaje, hajdini me mu edhe shijojeni këtë pamje. Përshëndetje! Përshëndetje, Si, Elion. a u lodhe? Qysh po kalon? Mirë, është me lopë. Lopë, po shoh, po shumë jam të po lopë. Sa i ki, qëre funde, s'pi shihet heq. Dre, atje pas Janë jo 400 krerë. Lopë e viqa, po. 400. 400. Sa shumë. A është letë më kujdes për to? Po, sa është edhe letë, normal është pak zërë, po. Me mune i më rrinë kejtë. Me punë. Po i kene? Kina që një, po të kina pat lopë dajmë, po. Se sa mirë me Kina pat dhanë, herë të 1200 copa dhanë, kina pat 1000, 1200 shtë i sjellshëm. Tani i jekëm dhanë, s'kishke pun të urë. Kina bon lopë, edhe mas që një 7, 6 vjetë, 7 vjetë lopë. E, apo ko punëtor tash me lopë? Një e kom morë dje. Edhe, mirë, po punëtor s'po na vyzë, tash e teli elektrik për unë. Edhe non stop jena këtu të i këshyre këtu, po mo. Shumë me tel elektrik. Sa ka lënë ku gjatë ditës me tonë? Sa zgjohesh, në sa e përfundon? Ditën jena që të pari. Se u me sabah, vina që të, shkojmë, vim, shkojmë, vim, e non stop që të pari. Nuk largohemi. A ma vështirë me dele kur i keni pas tash me lopë? Ja, me dele unë kom ma vështirë pak, se shkak i punëtorëve, se nuk kom ma vështirë, ato bile shkojnë trojq. A Këto... S'mungojnë, a? Ja, këto mira, mo largohen pak, se lopin të. Po, vanë të kajnë ma trojq. Nuk dohen. Po mirë, me qëtu ma mirë. So, ja ke po hajrin, si punë. Hajrin e këna, po. Me Me qesh qëto, me qëto mirë, me qëto jetojmë non stop. Pishtime përfitojmë na, po në rrugë shtetit si më kërkon. Sës me qëto, fund vitit dalë, po, shefi vetës, po. Me qenë se ka edhe djali i ri, a? Kujdesesh për to ma shumë vetë, a? Ma shumë vetë. Kujdeset edhe baba, po ma shumë unë non stop, unë dhe më konë. Po më vjen mirë se kështu i Për motivon shkadu. edhe të tjerët edhe ata që dojnë mja nis. Me këtë punë. Me qenë se këta të rritë përgjithësi nuk e dojnë këtë punë. Jo, për përgjithësi nuk e dojnë kapi aty që kanë marak, kapi aty që se dojnë, po si cillit është lami të vetën. Kuna i duket mirë, në ta vazhdojnë, kuna si duket. Po vazhdojna me ecë edhe ja, po më intereson me di çfarë raca ka. Po po nalna edhe pak pse këta të rritë nuk e dojnë. Thonë jo se era keqe, jo ashtu, jo kështu. Ka plot prind ndoshta që fëmia aty ne S'kan Ka qef me nik. Po. Por edhe ka prind që s'ka qef me po me të lop, ka... Është interesu me këtë sport, ka qef me konë lami qetër me shkollë, me kallaje, me krejt, po. E na mbet me s'don. Mirë bëll. Cilat i kena dobitë e mira prej lopëve që na vinë? Po lopëve, Sa po shkon mishi qumështi këtu? Qumësi nuk mirë me qumë, nuk shes as hiq. A, me viqa po, shkon 6 euro, 5 euro, 6 6 euro kila, e viqa. Ta në varet për kilazhe, sa është i madh e i vogël. Këtu me të thonën e ty cila është e Marokut, e se gjeje, se ka kanë 400 copa, s'mune Ja, me këtu gjetë. ka plot Marokit, që ka nuk ka 5000 euro se shes, hiq. Edhe 5000 euro kilo lopën e ke shet. Ja, nuk e shes hiq. E sa pi bën një kështu zakonshme? Po 2500, 3000, varet a me veç, varet qysh është. Tash edhe pi kilazhës. Tu i kena lloj, 3-4 lloj raca, ka Simmental, Angus, Limozin janë përzime, ka edhe pak ma busharas në i thojna, as lopmoja, as vogla, janë si kombinim, pi Simmental dhe pitime. Sa po arrin me nxjerr mujin me qëtë punë? Ose vitin, vitin, një llogaritje sa arrin njeri me 400 lop me nxjerr. Mos thëm një Po, rrugë gurbete ca ato dje që e nxjerr, po flasim në fund vitit. Po dhe ajo në varet sa ki që sa shet. Për shembull në viqat mashi i jeki krejt. Për një 50 sopa e për lop, qërët i jeki, a femnat nuk i shes. Me duhet me shit edhe femnat e ki fitimi më të madh, po në pranverë duhet mi blej apet mi zonë suse. Po, zakonisht kur ti jeki lop të një me shit shterë për që më ka dalë që e kam për vete, e blej një qetër që më duket, e marr e zavendësoj numrin apet njëjtë. E fermën e keni, po. Fermën e kena, Prej xhepit juve ajo ka ndihmu. kejt pitë unë. Sa ju bo firma? Veç prej xhepit ju. Po, fermën në Bylis tash e kena blej, kena me ndrejt një trejen, që kena blej, kena blej një fushë futbolli si të madhe, 44 metra me 12, me 24 që janë. E ato në kena blej, ka kushtu kujtë shumë, po tash du m'ja nisë, ne veç e kena nisë, nuk dihet sa ku del. Ndihma s'keni pas? Ja, ndihma ku. Tash a merrni subvencione kështu? Subvencionet po, a ndihma kështu për shtetit as për stall, as për kurgjë. Bili drejtë me ta thonë as vanth nuk kanë asnjë veç këtu nuk ka vanth. 200 e diçka krerë, du me konë viqat vogël, që janë ka 5-6 mujsh, asnjë nuk ka vanth. Thirrë veterinarin, thotë s'ka vanth, s'kena pi qeverisë nuk kena ka shlu. Ato është kështu. E këtu tokat a janë tujat? Janë një 10 hektar të unat, po janë pronësi edhe të investerëve edhe Apo ka se edhe serbë këtu? Po, po, është një katon Partesh, Partesh, Nasal, Budrik, i bje që të livadhet janë Budrik, Nasal, Partesh, të trija, ka edhe pi katunën fshira Llashticit do shë kanë prona më të ishin met, po shumë të territorit të këtyve komunitetit të unë, që janë met, të na, po. Do me thonë që juvet. Mirë pe kaloni kështu? Mirë, me ketë, ja mirë, super. Super, tok pas një boll, jo pas ke boll. Po. Pja e pëm një rem për këshyrëm, qa e mron sy, qa e ngjyrë. Ka ka si e përzime, që qa e modhja. Që po je? Po jo, aja është. Erë më shtjek. Apo keni harxhime në to? Harxhime s'kena shumë, po kena harxhime në tokë, në nafta e në këti sene, se harxhime këtu s'kem, ku me ditë sa, po kupton? Kena non stop kemi orë, non stop kemi orë këtu, me shembull më henë me kere me këtu harxhime janë ato, po si shtina është të vërë mi kalkulu bash detale, është E deri në sa i leni qëtu në këtu rrinë Kuri qeni në fermë? ditë natë, nuk shtin mrena heq tu, A si shtin mrena heq? heq si shtina, villi jashtë rrinë. Si shtina se mas pastër, mas si rrokor, as Apo i S'mund, nxehtë s'po ferma? gjë. 400 copë. Jo, problem, tash, po du të më nërejt atë thash që e këna blej ato, du të më nërejt ato, se mish. Së më tregove sa ke investu në fillim fermë, prej xhepit tënd. Unë e kam një fermë në fshatin tem, Remnik, se unë jam në fshatit Remnik, e këtu për momentalisht jena në Budrik. Se janë dy Budrika, Budrika e, shka i thomin Budrika shqiptare. E, a që e kena në kodra që kena investu, kena pot fermën e llanve, po a që na ka mbetë edhe stalla bashkë kryesore që unë kam mbetë aty, po zakonisht kur i daj të viqet mi leu veç që ja që nanë. Leu një muj dy aty, derisa t'i harrojnë atë veta. Tani bi apet këpushtë. Shumë bukur Jakup, të falenderoj për kohën që gjete me nda me neve, më na tregu rreth punës që e bën. Të palodhshme, s'po them të lodhshme se tha nuk lodhesh. Ja, E leu bën me me kam po me qef. A e bën ma shumë me Po, po. qef a për financa? Ja, me qef, se për financë, më me shku, po, na, me orar, me po, shkujna në punë të huj edhe, po, Po. vina me qef këtu.